Nga ngjarjet e ambasadës sovjetike e deri këtej, ne e dim çfarë ndodhi. Ka aktualisht një frikë që pavarësisht se jemi në vitin 2023, kjo po ndodh ose mund të ndodhë në Shqipëri. Këtë pyetje duat i bëj kolegu tim, mentor Kikia, editor, i cili sapo ka ardhur në studio, me të përshëndetje. Përshëndetje. Është gjithmonë kënaqësi që flasim. Pra duket në pamje të parë sikur kjo është një pyetje që i takon filmit radiostacionit të Kadares, kur ata morën radiostacionin që kishte punuar për Zogun dhe e përdorën pastaj për një fuqi të madhe propagandistike, ose për shumë të morën zyrat, morën pushtetin, kur thuhet pushtetin e morën të tërin, në një situatë përplasje të tipit terror rouge, terror blanc. Kjo nuk e di pse nuk më shqitet nga mendja këto kohë. Një përcaktim shumë interesant i Kadares. Pra, mund të konsiderohet një lloj frike që aktualisht opozitës në Shqipëri po hiqet përfundimisht zëri, po hiqet mundësia e luftës në parlament, po hiqet komisionet dëgjimore hetimore, po hiqet ndoshta edhe e folura në foltore? Kur një palë, një forcë politike që ndronë gjatë në pushtet, rreziku është gjithmonë, dhe jo vetëm në Shqipëri. Ndaj dhe demokracia ka prodhuar mekanizmat që bëjnë qarkullimin e politikanëve, qarkullimin e partive, aq më tepër, ky rrezik nuk di nëse do mund ta pranoja krahasimin që bët ju, por rreziku i shndrimit të pushtetit në autokraci është padyshim si pasoj, jo thjesht e qëndrimit gjatë, jo thjesht e gërryerjes që pushteti i bën forcës politike, i bën njeriut nga koha gjatë e mbajtjes së tij, por mbi të gjitha nga një traditë, pasi e keqja e madhe me që ju ju referuat historisë është që në 90-ën ne nuk e shembëm, nuk e përmbysëm, nuk e dëbuam komunizmin, por bëm një marveshje, një koncesion. E transformuam komunizmin në demokraci, që ende sot konsiderohet demokraci hibride, dhe ndam njerëzit, ca do ishin në opozit, ca do ishin në pushtet, ca do quheshin të majt, ca do quheshin të djathtë, por që në përgjithësi ishin njerëz që vinin nga e njëjta klasë. Dhe më duke se kur ende vazhdon dhe luhet e njëjta lojë, të luajmë parlament, të luajmë politikash, ku herë njëra, herë tjetra palë do të luajnë këtë rol. Problemi tjetër i madh është mos qarkullimi i elitave politike në Shqipëri. Në gjithë... Mendor, mund të konsiderohet shqetësimi më i madh aktualisht në Shqipëri, ka një operacion, ekziston një lloj konspiracioni i kujdesshëm, i kalibruar, i siluruar për ta shpërbër, për ta shkatruar opozitën shqiptare, cila do të ishte përfitimi i pushtetit në këtë rast? Si me thonë, okej, ti e azgjeson, po në momentin që e azgjeson, i fut vetes një sindrom, një helm, i fut vetes një, si ta them, një lloj gabimi në ekuacion, e cila sjell herët ose vonë shpërbërjen e pushtetit tënd. Nuk e kuptojnë ata këtë? Lufta mes mazhrancës dhe opozitës në Shqipëri ka qenë gjithmonë e tillë, ku nuk ka mjaftuar mundja politike. Dhe nëse, që e ka thënë që ti referohemi sërish historisë, historia në ka të reguar që sa herë pala që ka fituar zjedhet nuk është mjaftuar me fitoren, por ka vazhduar ta shtypë opozitën. Këshu bënte Noli, Zogu me Noli, ndërsa do bëj, këshu bërje në veri me Zogun, këshu bërje në veri me kundërshtarët e vetë. Pra, nuk mjafton fitorja dhe ti të vazhdosh të zbatosh projektet apo programet me cilat ke fituar, por një nga programet më të rëndësishme të politikës këtu është që të shkatëroj opozitën në mënyrë që të mos ketë fuqi për të më këmbur për zgjedhjet e radhës. Dhe këtu nuk ka pikë dyshimi që socialistët kanë ndjekur një strategji, jo thjesht historitë e përfolura tashmë pjesërisht edhe të konfirmuar të me Goni Gëll me e tjerë, por socialistët kanë patur dhe ka një strategji shumë të qartë për ta mbajtur opozitën jo thjesht larg pushtetit, sepse kjo është absolutisht një detyrë politike e partisë që është në pushtet, por për ta mbajtur larg të bërit alternativ
për pushtetin. I ndalohet në një kuptim e drejta e konkurimit, jo domosdoshmërisht e ardhjes në pushtet. Kanë bërë demokratët kur kanë qenë në pushtet. Pra vazhdon ajo historia ku kundërshtarët politik pasi mundeshin duhet të vriteshin, duhet të burgoseshin, duhet të dëboheshin nga vendi. Këtu jemi pak më modern për shkak të realiteteve të tjera politike. Shqipëria vendi NATO, Shqipëria kandidat për mbështetje. Mund të konsiderohet në analizën që bëjmë ne jashtë kafes ose trajtimit telenovelesk të ngjarjes, po. Mund të konsiderohet për shembull që ngjarja që po ndodh me zotin Berisha dhe drejtsinë bëhet eksaktësisht që ai të krijohet mundësia që ai të largohet nga politika, pastaj më njëherë kthehen të gjithë proceset që duket se janë në zhvillim, apo është më e gjerë. Referuar kësaj hipoteze, ka një perceptim në publik që SPAK-u ka marrë përsipër të pastrojë politikën. Dhe do heqë Berishën, do heqë Metën, dhe me që Berisha po hetohet për një vendim qeverie, kjo është gjëja e parë, ndodh për herë të parë që një kryeministër të hetohet për një vendim kolegjal të këshillit ministrave, sepse në Shqipëri ka ndodhur korruptimi jo thjesht individit, ka ndodhur më keqja. Çka në një kuptim e bën ramën të pambrojtshëm në një sens? Dhe deri tani korrupsioni është fshehur pas VKM-ve, është fshehur pas ligjeve dhe ndaj të gjitha vendimet e rëndësishme që përfliten për aferat e tjera kalohen në parlament, sepse parlamenti është guacka më e mirë për të mbrojtur një vendim, një ligj të paligjshëm, një vendim që bie në ndeshje me interesat e vendit, shoqërisë, popullit e tjerë. Dhe nëse i shkohet çështjes së Berishës deri në fund për ta fajsuar atë për një vendim që ka marrë qeveria, ky shndrohet një kazus që mund të shkojë edhe më përtej. Dhe kjo ka bërë që njerëzit të besojnë apo të shpresojnë apo të përflasin që nëse e lexojmë këtë në këtë optik mentor, mund të hipotetizojmë që kryeministri jo domosdoshmërisht është shumë i lumtur me këtë situatë? Padyshim që nuk është. Sepse se e shef veten të projektuar në një zgjidhje të kësaj natyre. Sepse të gjithë zyrtarët e lartë janë vënë deri tani në akuzë, nuk janë vënë për vendime. Janë vënë për çështje që i prekin ata personalisht. Po të kujtojmë kemi zotin Ameta që është në kërkim për mos justifikimin e pasurisë në disa shtëpi. Kemi edhe disa shtëpive, kemi ish-ministrin e mjedisit që akuzohet për disa vendime, raporte financiare me disa kompani fantazm që i krijoi në kuadër të inceneratorit Elbasanit. Por asnjëri për këtyre nuk është i akuzuar për një vendim që lidhet me krijimin e projektit të inceneratorëve, sepse ky vendim është marrë në qeveri dhe për vendimin e qeverisë nuk mund të çosh të tërë qeverinë në gjyq. Ndaj them që nëse kjo çështje Berishës do shkojë deri në fund kështu siç është nisur, mund të hap një hulli të re në hetimet ndaj vendimeve të dyshuara për afera korruptive. Nëse jo, pastaj do rezultoj që tjetë thjesht një show politik. Për parës të flasim pak për fuqinë e propagandës edhe rënjen në balt, po thuaj, në rënjen në kurth të gjithë njerëzve që janë të famshëm, të cilët nuk mund të rindot, nuk e di pse, se kam kuptuar kur, se me dëndej i famshëm dhe rëndës. Kjo më duhet një qike tepërt, njeriu mund të jetë i famshëm dhe aty, mund të jetë një lojë qilëtërsie, mendoj, ndoshta e kam gabim, po. Për para duhet të të bëj një pyetje, një karakteri më specifik në raport me opozitën. Them se ti jesh opozitar është, përveç të tjera është gjerë zakonisht vetë përmbush se kam një përshtypje. Por opozita shqiptare ka qenë e sulmuar, e blokuar me hallet e veta, ka qenë e përçar, një pjesë faji të tjerë me një pjesë faji vetë, nuk mund t'i futem atyre analizave, por ka një perceptim në kohët e fundit që opozita në parlament po punon si një grup i vetëm. Do të thonë, zoti Berisha dhe zoti Bardhi po punojnë dhe të gjithë deputetët e PD-s janë duke u angazhuar në atë luftën parlamentare që do duhet ta kishin bërë më përpara. Ti e konstaton këtë apo ky është një mirazh? Unë doja vetëm në 40 sekonda të theksoj një gjë tjetër, që ne kur flasim për opozitë, perceptojmë apo shikojmë eksaktësisht vetëm Partinë Demokratike edhe ashtu siç është shkalafitur. Në fakt, opozita është një gjë shumë e madhe se sa një parti politike. Opoziti edhe ti, opoziti jam dhe unë, të cilët në një moment caktuar bëjmë një kritik apo denoncojmë një çështje që nuk është në interes të shoqërisë. Edhe kjo është opozitë.
Dhe kur flasim për ngushtim të hapësirës opozitës, këtu do duhet të referohemi opozitarizmit politik, ai që e përfaqësojnë zyrtarisht opozitën dhe ai që zyrtarisht do duhet të jetë alternativa qeverisës në zgjedhjet e ardhshme. Dhe në këtë kuadër, ajo që po vërehet në parlament është një rikthim i të bërit opozit në parlament, sepse kishte të paktën 4 vite që nuk ishte opozit në parlament, për shkak se për 2 vite i dogjën mandatet dhe ikën, në 2 vite tjera ishin duke u marrë me veten, dhe për gjithë të kohë socialistët ishin të lirë të miratonin, propozonin, ndryshonin, bënin ligje sipas qefit të tyre dhe padyshim që kjo nuk ishte e mirë për askënd. Opozita politike shkëlqyer tashmë në një koalicion për herë të parë që nga zgjedhjet me këtë përbërje përjashtuar një grup të ngushtë që vazhdon të drejtohet nga Zoti Basha, por gjendur në një mjedis ku marrëdhënia me majorancën nuk është as pak normale, me sa duket majoranca ishte mësuar me atë mjedisin e qetë aty ku këta nuk ishin ose dhe kur vinin zieshin me njëri tjetrin. Dhe tani është kapur pak e pa përgatitur me faktin që jashtë gjithë parashikimeve ata u bashkuan i kaluan pra, e kaluan mallkimin. Është siguruar një lloj bashkimi dhe në kushtet kur nuk po bëjnë opozit për mes mjeteve që ua njef dhe kushtetuta, kanë gjetur këtë rrugën ekstreme, them ekstreme jo për faktin që kishtë një incident në parlament, sëpse në çdo parlament mund të ketë incidenta dhe kjo nuk është për të vënë kujën, por në kushtet kur kjo është një strategji afatgjat, kjo do të thotë që ne do vazhdojmë që edhe këtu në mbrëmje tek ty, edhe nesër, edhe pas nesër, edhe në mëngjes, edhe në drekë, edhe në darkë, ne do flasim për këtë situatë, nuk mund të flasim për një histori të suksesshme që tu themi të rive kush është modeli i suksesit, nuk mund të flasim për problemet e tjera, për shëndetësinë, për shkollën, për shoqërinë, për etj etj. Por do flasim për këtë. Edhe prap kjo nuk është një gjë e mirë. Kjart. Dhe jam endaj këtë mendim me ty, u mendoj që ke të drejtë. Kjo e ka futur të gjithë në një qertull të spirales, si më thënë, pa përmbajtje dhe jo domosdoshmërisht me hallin më të madh për vendin. Me qëra fjale në raport me atë që bën opozita në parlament. Unë kam një përshtypje, sot Syri është i vetmi televizion për momentin që hapur tregon një lloj interesi për nxitjen e një lloj opozitarizmi të domosdoshëm në vend, televizionet e tjera jo, ose të paktën nuk janë të çitërm, duken mua të paktën të besueshëm publik, po them raport me besimin në publik. Por do kisha sugjeruar që parlamentarët opozitar të përcaktojnë një vend jashtë parlamentit ku të thonë gjithçka që do donin të thonin brenda parlamentit në një logjik 24 orëshe. Sepse kur ti je me telefon brenda që të kanë futur gardën ose sillen me arrogancë, ai xhirimi me celular është shumë i mirë, ai për sot në online media është një dhuratë shumë e madhe, por është e paplot. Ajo duhet që këtij populli duhet t'ia sqarosh gjën mirë 14 herë, 14 njerëz gjatë gjithë kohës dhe ja rebi të kuptoj. Kështu që mendon që kjo duhet ndryshoj më ky mënyra... mund të ishte një element i mirë PR-i, sepse do rikthente komunikimin tek kuvendimi herët kur nuk ishte institucionet të folurit dhe që burrat mblidheshin aty tek sheshi i qytetit apo tek rrapi më i madh në fshat dhe mbanin fjalimet e tyre për gjëra të rëndësishme që do duhet komunikonin. Kjo pavarësisht mundësive që janë sot, edhe pse ju referuat problemin e medias dhe kjo është një tjetër histori më vete, ku edhe media ka rëshkitur në atë batakun e madh ku ka rënë vetë politika duke e tërhequr dhe marrë më vete duke bërë palë për shkak të interesave dhe jo më të shantazhit, presionit, siç dikur raportohesh në raportet e institucioneve ndërkombëtare. Por e mbështes të propozim. Do të ishte një gjë e këndshme sikur deputetët të imbanin ato fjalimet jo brenda parlament, por aty ke sepse tani edhe nuk po ja u lejojnë atyre, edhe njëkohësisht bëhet edhe një çik antipatike situata brenda, duket që ka dhe ulje serioze të nivelit kulturor intelektual. Rreziku më i madh i saj aty është zhvlefsimi i deputetit, i njeriu që ende shikohet si përfaqësues i popullit, ende shikohet si ligjvënës dhe
kur ti në fund e shikon aty se si përhiqen prej xhaketash me njëri tjetrin, kupton që dhe thua që çfarë kemi bërë, kë kemi votuar. Kemi pasur kur u bën zgjedhjet e fundit në sheshin Skënderbej, kemi pas një si strukturë shumë interesante ku kemi pas bërë intervista. Nuk e di ku është ajo sot, po ajo duhet merret tani, çohet ke parlamenti dhe të vi secili nga njerëzit e opozitës, të cilëve ju pengohet aty brenda, i mërzisin, i shqetësojnë enkas. Ata duhet dalin jashtë t'ia shpjegojnë njerëzve, kam një përshtypje që do duhet të ndodhte kështu. Na çon kjo në një pyetje tjetër, pse do të duhet të na kishte bërë përshtypje historia e byrekut Zotit Basha, kur dajreja e kryeministrit, qingji i kryetarit bashkis, apo çdo hajvanllëk tjetër i marrëdhënieve publike që kanë përdorur këta në të gjithë botën, tash në Shqipëri, por në të gjithë botën, se është një dalldi e madhe e PR-it, stantit të PR-it, pse do duhet të diskutohet një program të kësaj natyre të një mbrëmje? Ku e, në cili është këndi që e shefti? Unë e pash në këndin që e kishte parë një qytetar që i kishte prishur strategjinë e PR-it Zotit Basha, sepse politika, gjysma e politikës është PR sot. Nuk ka rëndësi çfarë mendon, nuk ka rëndësi çfarë ti ke në kokë, nuk ka rëndësi çfarë ti projekton, por si ka se çfarë ti përcjell tek publiku që ai të perceptojë për atë që ti je dhe ti që do bësh. Tërsisht PR-i është fushata e Ramës me këngën Tallava. Të gjithë thamë që është kjo idiotësi, që është i budallëk, por pasaj në fund pamë që njerëzit i vinin pas vallës dhe kërcenin, pra këta njerëzit ishin shtresa e Tallavas dhe kjo dha Tallava. Më thua që ka një shtres byreku në Shqipëri. Pa dushim që ka një shtres byreku në Shqipëri, por Zoti Basha tentoj të prezentohej publikisht me historinë e byrekut si një qytetar i thjesht, i cili kur zbret në terren, nuk do të shkojë të shtrohet në restorant haj kushtueshëm atje, por mund të marrë ai një byrek siç marrin të gjithë punëtorët, të gjithë njerëzit të thjeshtë që nxitojnë për në punë, marrin një byrek dhe kalojnë mëngjesin aty. Dhe stafi i tij, me sa duket, ishte porositur që ta filmonte vetëm kur e blinte byrekun. Ai e kafshoi një herë dhe pastaj ja dha shoqërusit që ta hidhte. Dhe ai e hodhi? Shkoi tek vendi ku hidhen. Por ndërkohë dikush e kishte filmuar nga lart. Skenën të plot, dhe kjo u bë, le të themi, lajm dhe ushqeu atë histerinë e sarkazmës, të humorit e të rrjetit, pikërisht për produktin, për një fake politik, për një fake profil. Ne dim, Zoti Basha nuk ka nevojë të hajë byrek, sepse është një njeri që është i pasur. Do nuk ka pse të hiqet si ai që nuk është. Ose tek e fundit drejtë ta haj, nëse bleve bëj. Po haj se nuk të mbyt më. Mendon, kjo është pyetja e fundit që natyrshëm na bën që të pyesim mentor, natyrisht që ka një lloj dinamike ndërtimi profilit të një njeriu, edhe i famës ose i ka një, është një proces shumë i solid do duhet jetë, nëse dëshiron njeriu që ta ketë të fuqishëm, të ta shoqërojë gjithë jetën. Nuk më këmbet nga elementet vogla ose nga sulmet ad hominem, për shkak të Shqipëri bëheshin edhe kur s'kishte online, thash e themi sharja, janë pjesë strategjisë toksiciteti për... njerëzor, kadareja, ke nata me hën, që jep shumë mirë atë se çfarë gjendet bën shqiptarët kur të shërojnë të ta hidhërojnë shpirtin, që ti të mos ndihesh i mirë dhe të angazhohesh me një ngjarje tjetër nga ngjarja që ka pasur sukses ose që të dallon nga të tjerët. Por në këtë rast pyetja që më shqetëson mua është kjo: pse në Shqipëri kur ndodh një ngjarje e tillë, dhe ngjarje e tilla ka ndodhur, për shembull kryeministri me McGonigal, kryeministri i Shqipërisë paguan njërin në Amerikë me qëllim që të shkatërrojë rivalin e tij politik në Shqipëri. Kjo më duket totalisht, përveç se skandaloze, shumë e dobët. Një njeri i tillë duhet kishte mungesë respekti në vendin e vet, duhet ta mbyllte një tip, le të bëshdoja ai 3-700 vjet atje, po ti thjesht nuk e merr në konsiderat më, nuk doth. Ti për shembull ndot që si për shembull kryetari i bashkisë që është skandaloze, që fshin hundët dhe avë tjetrit në ja fshin në xhaketën një njeriu që ke aty. Mua kjo më duket përfundimi i jetës publike atë çast. Right there and then. Edi, ose për shumë kjo historia e pyrekut. Si ka mundësi që shqiptarve ju bën ti një njeri një gjëra tilla dhe ata të nesmen janë servila ndaj këtyre njerëzve dhe i duan dhe i duar trukasin edhe e mbyllin gojen për ball mungesës së elegancës dhe finesës tyre? Pse? Ne shpesh përdorim një fjalë opinioni publik.
në fakt, çfarë është opinioni i publik? Opinioni i publik nuk është mendimi që kanë shumica e njerëzve që i shprehin në rrjetet sociale. Opinioni i publik është një institucion. Ky institucion në Shqipëri nuk ekziston. Nëse është prishur apo jo, nuk di, por di të them që opinioni i publik nuk ekziston. Sepse kam frikë se kemi psuar një regres edhe më të masë sa kaq. Ne si shoqëri kemi humbur sensin e të quajtrit shoqëri. Shoqëria nuk është turma e njerëzve që përbën një popull. Shoqëria është organizëm që ka trurin, ka shqisat, ka nervin, ka gjymtyrët përmes cilave reagon. Në popullin ton, unë nuk shikoj elementin shoqëri, organizimin, reagimin, mendimin. Shikon në atë që mund të ishte koka shoqërisë, kupola, elita, kemi akademi shkencës ku përmblidhen profesor, pedagog, të shquar me tituj, me grada, të cilët do duhet ishin modeli se si duhet sillen këta deputetët që zihen e grisen me njëri tjetrin në parlament, dhe në fakt, këta prodhojnë dhe ekspozojnë për turpin e tyre modelin më të shëmtuar se si mund të funksionoj një shoqëri. Këta pranojnë të shkelin ligjin me këmbë, të shkelin kushtetutën, të ndryshojnë ligjin brenda 24 orësh vetëm që një burr aty duhet të vazhdojë të jetë kryetar. Bëjnë ca zgjedhje pa fushat, bëjnë ca zgjedhje pa kandidat, pa fotografi, pa filmime, dhe në fund del ai që fiton 99%. Dhe shikon këtë lloj shfaqje dhe mendon, ku mund të jetë pjesa tjetër e shoqërisë? Çfarë do t'i kërkosh ti atij mësuesit që i thon po sa erdhën në miting i shkarkuar nga puna? Çfarë do t'i kërkosh atij mjekut që apo atij studentit që duan t'i marrin diplomën e kështu me radhë? Për këtë arsye un them që gjithkush ka fituar atë imunitetin ndaj të keqes, sepse askush nuk reagon. Por kur them askush, nuk e kam fjalën për lumin e njerëzve që shajnë aty dhe pastaj shkojnë prapë dhe bëjnë ritualin e ditës. Por askushi nga ata njerëz, fjala të cilëve shkon, edhe Ramizalia në gramat e fundit për shtetit të ti, mblodhi ca intelektual aty dhe i tha, ore, çfarë do t'i bëjmë ti drejt komunizmi që na ngeci në dorë, nga do t'a çojmë? Dhe ata i thanë që hajde ta bëjmë demokraci. Ndërkohë, kjo elitë sot nuk është. Dhe kjo është fatkeqësia e këtij populli dhe kësaj shoqërie. Ne ka mbetur çdo popull nuk është i mençur. Shqiptarët nuk janë as pak më budallëj dhe ignorant se anglezët apo amerikanët, por thjesht ka një 5% të elitës që bën paran, bën biznesin, bën politikën, bën shkencën dhe ajo është lokomotiva që tërheq popullin nga pas. Kjo lokomotiv, me sa duket, është zhytur përpara vagonave këtu këne. E din në televizion që ne të quajmë xhaxhi ty kështu me nga dashamirësia, nga miqësia? Pak a shumë ku në mënyrë aksidentale, ku në mënyrë kështu dashamirëse. është ekspozuar dhe kjo. Ti e di nga ka ardhur? Ka ardhur nga fakti që ti je nga editorët e vjetër, edhe që kur ke punuar, të gjithë kanë parë tek ty një, domethënë një njerëz që mund t'i besojë fatet e vetes, fatet e punës, fatet e pasionit me mënyrat spektakolare të punës atyre viteve. Kikia, të falenderoj me gjithë zemrën. Kënaqësi, faleminderit ty dhe është